Çdo projekt kur niset dhe për të me arrit qëllimin që planifikohet, ka nevojë edhe për mbështetje, edhe për partneritete, edhe për njerëz të cilët e kuptojnë dhe e kapin sakt atë misionin. Si koordinatore e partneriteteve, po besoj që është prit mirë si projekt. Hajde folim dhe si është prit tek partnerët tjerë. Po, në fakt u prit shumë mirë, sidomos në qëto kohët e fundit, kanë shpreh shumë njerëz dhe kompania ndryshme interes. Jo përveç lojës që u lansu që tash, po edhe ditarit që u lansu ma herët, edhe mu përdor edhe mu integru këto produkte, për shembull, në për kompania në zyra ndryshme, për shembull me t'rit, me punëtorët, sidomos përgjithësi u prit shumë mirë dhe ka shumë interes, edhe që ajo pjesë po na bën shumë të lumtur se normal që edhe në rrjetet sociale po përhapet shumë ma shumë edhe po Absolutisht. diskutojnë shumë ma shumë edhe që ajo është qëllimi Hajde Folëm.